Kërkesat e shtetasve shqiptar për azil në një nga vendet e Bashkimit Evropian kanë shënuar tendencë rritëse së fundmi dhe vitin e kaluar, pasi kishin qenë në rënje gjatë periudhës së verës. Pavarësisht rritjes së tetorit për 10 mujorin e 2025-s, aplikimet për mbrojtje ndërkombëtare kanë qenë në rënje. Për periudhën janar-tetor ishin gjithsej 4.345 persona që kërkuan azil, me një rënje prej 29.5% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në raport me vitin 2022, kur u shënua një kulm i ri emigracioni pas pandemisë, me 11.000 aplikime për 10 mujorin, tashmë ato më se janë përgjysmuar. Franca vijon të mbetet vendi më i preferuar për të kërkuar azil për shkak të politikave sociale ndjekur nga Gjermania, ndërsa kërkesat për azil për 10 mujorin janë në rënje. Të dhënat e tjera të Eurostat bëjnë të ditur se forma më e preferuar për të ikur janë lejet e punës. Eurostat raportoi se vetëm në periudhën 2022-2024 janë dhënë mesatarisht 20.000 leje pune në vit, kryesisht në Itali, Greqi e Gjermani, nga rreth 3 deri 4.000 që jepeshin një dekadë më parë. Që nga viti 2021 Bashkimi Evropian ka dhënë rreth 72.000 leje qëndrimi, për herë të parë për arsye punësimi për shtetasit shqiptar. Numri atyre që po ikin me leje pune është tashmë gati 2 herë më i lartë se ata që kërkojnë të largohen përmes azilit. Të dhënat e tjera të Eurostat bëjnë të ditur se në vitin 2022 kishte 15.000 kërkesa për azil nga shtetasit shqiptar në vendet e Bashkimit Evropian. Në vitin 2023 numri i tyre zbriti në 11.000 dhe në vitin 2024 ishte 9.3.000.